Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar më shumë se 2000 vdekje brenda 24 orëve të shkaktuara nga COVID-19. Herën e fundit që SBA regjistroi më shumë se 2000 vdekje në 24 orë, ishte më 7 maj. Numri i të infektuarve nga koronavirusi në të gjithë botën është rritur në 19 milion. Brazili dhe Meksika raportuan mira raste të reja të të infektuarve dhe numër të lartë të vdekjeve. Brazili raportoi më shumë se 53 mijë raste të reja dhe më shumë se 1200 vdekje. Numri i vdekjeve të koronavirusit në Meksik ka arritur në 50.000 që nga fillimi i pandemisë. Raportet vijnë teksa vendet e europiane vendosin kufizime të reja të udhëtimit dhe masa të izolimit, ndërsa është rritur frika për një valë të dytë të infektuarve. Në të gjithë botën, më shumë se 712.000 kanë vdekur nga COVID-19. India raportoi se ka arritur në 2 milion numri të infektuarve në këtë vend dhe janë shënuar më shumë se 40.000 vdekje. Ndërko, duke filluar nga data 8 gusht, Gjermania vendosi që banorët të cilët kthehen nga zonat e caktuar atë rezikut të testohen për koronavirusin. Autoritetet kanë thënë se rritja e numrit të të infektuarve kanë dodhur për shkak të njerëzve që udhëtojnë në pushimet verore. Austria ka njoftuar planet për të lëshuar një parle e multimi për Spanjen. Ndërko, Britania madhe ka rivendosër masën e vetë për udhëtaret nga Belgjika.